Detaj që mbase keni humbur, Beatrix kërkon të dilte nga shtëpia. Donaldi, dil, ja ku është dera. Së fundmi, Beatrix nuk është ndjerë shumë mirë brënda shtëpis, madje gjatë një bistede ku ka qënë prezent dhe Donaldi shprehur se dëshiron të dalë. Në momentin kur po bisedonte me Donaldin, ka qënë një detaj që mbase Nena ka shpëtuar. Aktori humorit i ka thënë se dera është e hapur dhe mund të dalë kur të dojë, duke shtuar se nuk do që ajo të dorëzohet. Problemi është kur nuk di gjërat se kur i di, pse ta vrasësh mendjen, thot Donaldi. Se kam gjetur veten këto 3 ditë, supozoj që në këtë pikë të lojës kam qënë më lirëshëm, por nuk duke dash, thjesht nuk duhet të mendosha shumë, por jam duke menduar, supozoj lirëshëm për çfarë sensi. Nëse ti do shëron që të rish, atëherë ke një qëllim këtu. Normal që kam. Dera është aty, dil kur të duash, po të duash, dil dhe shko në shtëpi. Thjesht nuk duhet të dorëzohesh, pse të dorëzohesh? Nëse është dëshira më e madhe të dalësh, atëherë dil. Është e thjesht, mos të kapi ankthi. S'ka asnjë lloj gjëje pse të të kap ankthi.